Mbetet mister se si u përgjua biseda mes Denar Bibës dhe Ledio Biankut. Biseda është zhvilluar në kafenen e gjykatës së Strasburgut, e cilësuar si tempull i respektimit të drejtave të njerëzit. Në daljen e dytë mediatike për këtë çështje, Denar Biba deklaroi se do t'i dërgojë një letër gjykatës së Strasburgut, pasi përgjimi është bërë brenda ambienteve të kësaj gjykate dhe nga persona pa mandat. Për këtë në ditën në vijim pritet të ketë një sqarim nga vetë gjykata, por nga rrethana si u realizua, dyshohet që regjistrimin e ka bërë vetë gjyqtari Ledio Bianku. Kam vendosur t'i drejtohem me letër presidentit të Gjykatës Europiane për Drejtat e Njeriut, zoti Gjani Raimondi, në të cilin do t'i shpjegoj qartësisht versionin tim të ngjarjeve, do t'i shpresh qetësimin tim për manipulimin e kësaj situate, do t'i shpresh qetësimin tim që individ që punojnë në atë gjykatë, apo duke qenë se nuk jam në dieni se kush e ka bërë përfundimisht atë përgjim, apo struktura të gjykatës kanë përgjuar pas një lloj mandati, kanë përgjuar pas një lloj paralajmërimi, një bisedë midis një gjyqtari të gjykatës dhe një punonjësi të lartë të një shteti anëtar të Këshillit të Evropës. Denar Biba konfirmon se biseda është kryer në vitin 2014 mes dy miqve, ndërsa shtoi se në asnjë rast gjyqtari Bianku nuk e ka konsideruar të papërshtatshme, siç është vepruar sot. Gjithçka ishte një bisedë normale mes dy njerëzish, mes dy miq, të cilën për fat keq gjyqtari Bianku e ka referuar si çastje të papërshtatshme. Më vjen keq, më vjen jashtëzakonisht shumë keq që zoti Bianku nuk e ndau me mua në atë moment, sy për sy, aty për aty, këtë çastje të tij, ta ndërpriste bisedën dhe të ma komunikonte që mënyra se si po i drejtohesha ishte e papëlqyer prej tij. Më tej në kryetari i KQZ-s kam ngul për publikimin e plot të bisedës me gjyqtarin Ledio Bianku, që sipas tij do të sqaronte çdo keq interpretim që bëhet nga publikimi pjesëshëm. Mjafton të dëgjoni audiopërgjimin dhe do shikoni dhe qasjet morale të secilit prej atyre dy bashkëbiseduesve. Dhe ndaj them që dyshoj që gjykata ka, në hipotezën që ka, vlerësimi i gjykatës thjesht si një qasje papërshtatshme dhe fakti që gjykata nuk e bëri problem asnjëherë tregon se sa e parëndësishme ishte ajo bisedë. Duke përdorur audiopërgjimin e publikuar nga një media pranë opozitës, Partia Demokratike akuzon zotin Biba për shantazh të kryer ndaj gjyqtarit të Strasburgut, Ledio Bianku, në kohën kur u kërkuar nga kjo gjykatë që të pezullonte shqyrtimin e dosjeve të ish pronarve kundër shtetit shqiptar. Për këto akuza ka nisur një hetim edhe nga Prokuroria e Tiranës.